Jo, po, sa ti them, ti qojnë një fjallë? Të fala. Të fala, pa tjetër. Jo, në pafi. Po. E dilë për dola? Jo. Të të qikojnë nga atë, se të shonë televizor gjithë. E për jam qikë imbuluar. Po, e imbuluar, të shonë një. Ka do bëjnë tonë, duhet të bëjnë zonën dhe një tjetër. Tjeni, mirë. Mirë, tjeni. Tjeni. Ka bëjnë, të duhet. Kushta jo që kemi diskutuar bashkë në studion edhe me firmën që po investon. Po Dieri. Mirë, kemi shokurama. Mirë shkon të gjamë, mirë. Lora të do shumë të qakë që të ka përdaj. E, unë e dua shumë lora. Ajë ma tufi. Po lere ma të në shkeme ato. Ajë zdi nofta, kam të në gjë kohë.